Atëherë mirëmbrëma gjithve. Është takimi i rrallës që Fronti për Shpëtimin e Shqipërisë organizon me qytetar, me intelektual, jo vetëm të Tiranës, por të mbarë Shqipërisë. Është gjithmonë kënaqësi të kemi takime të tilla me së bashku sigurisht, por edhe me kryetarin e Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishën. Në fakt është menduar të quhet një kafe miqësore me qytetar, tashmë jemi bërë miq sepse jemi takuar disa herë dhe me intelektual dhe për të diskutuar, për të hedhur ide, për të qenë në një farë mënyre në ide bashkëprojektues të Shqipërisë ardhshme kur Partia Demokratike të marrë edhe pushtetin të qeverisë Shqipërinë. Do të ketë sigurisht çdo kush do të jetë i lirë për të folur, për të biseduar. Por fillimisht i japim fjalën profesor doktor Sali Berishës, kryetari të Partisë Demokratike. Ju falenderoj shumë për pranimin sot këtu. Në këtë takim dëshoj që përveç falënderimit dhe për angazhimin tuaj të fort, të fuqishëm në mbrojtjet interesit publik, që duhet jetë interesi i parë i njeriu qytetëruar, i intelektualit. Unë kam ardhur sot të ndëgjoj ju, të ndëgjoj mendimet, sugjerimet. Një stacion e kemi kapur me datën 7 korrik. Një opozit është tashmë në këmbë. Qytetarët dhanë një mbështetje masive, por ajo është vetëm një stacion. Stacionet tjera janë për t'u marrë dhe kam shumë dëshirë të ndigjoj mendimet tuaja, të ndigjoj opinionet. Ju jeni vokal, që është vërteta, njerëz me fibër politike dhe me interesa të qarta në mbrojtje të interesit publik, me prononcime të qarta, ndaj dhe e gjykovat mos të kalojmë direkt në shkëmbimin e mendimeve për etapat e ardhshme. Basi një gjë duhet ta mbyll të shkurt. Kemi një kundërshtar i cili nuk respekton asnjë parim, asnjë lloj parimi, përveç mendimeve të tij, dëshirave të tij. Nuk ka respektuar këto 8 vite të fundit asnjë marrëveshje. Dhe marrëveshjet me këtë që të gjitha janë përmbysur pas filmosjes. Por kështu ne nuk mund të shkojmë, se ne po jetojmë instalimin e një regjimi që s'jef ligjë, që s'jef asgjë, që përdor çdo gjë kundër kundërshtarëve, përdor gjithçka për të majtë pushtetin, kalon nga skandalin skandal dhe sikur kalon nga suksesin sukses, një lloj. Ndaj dhe zonja Shkreli, unë kaq kisha, prandaj t'ja u lëm fjalën të gjithë zonjave dhe zotrive që janë këtu. Po, patjetër, përpara se të filloja me dhënien e fjalës, unë doja të bëja të ditur që takimet të tilla do të zgjerohen në të gjithë Shqipërinë, në fakt kanë filluar
dhe do të shpërndahen në të gjithë Shqipërinë. Sigurisht që kemi pasur edhe shumë të tjerë që do të vinë për shkak të pushimeve, emra të njohur intelektual që do të jenë në takimet e ardhshme. Tani do doja më njëherë të japja fjalën Denis Taçiut, një mjek i spikatur, i cili është për herë të parë sot këtu me ne. Faleminderit. Përshëndetje profesor Berisha, përshëndetje të gjithë pjesëmarrësit. Un jam Denis Taçiu, jam pedagog për Fakultetin e Shkencave të Natyrës, po edhe profesionist i lirë. Por anë të parë jam një djalë që ka vendosur të qëndrojë në këtë vend. Kur që çdo gjë që shikoj që nuk shkon ashtu si duhet, apo që më jep një ndjesi që ka një perceptiv negativ, më rëndon dyfish, edhe në kuadër të shoqërisë, po edhe ndaj vetes time. Unë ratë të parë doja të përgëzoja doktor për këto nismë që keni marrë dhe për bërë një këto takime, duke takuar grupe të ndryshme të interesit dhe duke i dhënë mundësi që të japim mendimet e tyre, sepse realisht mendoj që këto vite të fundit është ajo çfarë na ka munguar në këtë vend. Dhe ajo çfarë un kam dhënë është kam pasur përballë një leadership dhe një qeverisje e cila është mbuluar nga një vello arrogance që nuk pranon asnjë vendim ndryshe. Dhe tenton të denigroj çdo opinion dhe çdo shtresë që ka një mendim të saj. Në fakt po mendoja çfarë do flisja sot, edhe ajo që po vija re ishte që nëse ka bërë një gjë mirë, është larmishmëria e temave që na jep në mundësinë për të folur që ai ka bërë keq. Përgjithsisht unë do ndalem në dy aspekte kryesore që lidhen edhe me punën time. Është e çuditshme në fakt se ka mania që un kam parë nga kjo qeverisje për të goditur shtresat e popullsisë duke filluar fillimisht nga shtresa e ulët, un mbaj mend edhe nga prindrit e mirë që goditjet që pati ndaj personave me aftësi ndryshe ose të verbëve që hoqë asistencën apo i futin në sistem pikëzimi që nuk kishte asnjë background social nga pas. Më pas kaloi në një goditje ndaj shtresës së mesme dhe përkatësisht me persona të cilët ishin në një moshë të re dhe tentonin të punonin 2 ose 3 punë duke i futur një sistem taksimi që ishte i padrejtë. Fillimisht e filloi me ata persona që merrnin një rrog deri disi të lartë në Tiranë, pastaj kaloi tani edhe në shtesën e më të ulët të shoqërisë në aspektin e pagesës dhe e shikoi që duke filluar që nga janari i këtij viti, kundërshtim të plot me çfarë kishte premtuar edhe në fushat, do ketë një goditje ndaj profesionistëve të lirë. Gjë që është diçka e patolerueshme sepse ti nuk mund të marrësh politika fiskale të premtosh që do shkosh me këto politika për një periudhë të caktuar dhe të ndryshosh në mes sepse njerëzit bëjnë plane dhe tentojnë të ndërtojnë jetën e saj. Dhe çështja e dytë që doja të flisja është arsimi, sepse është një çështje që më dhëm së tepërmi. Unë përmbadhem vit për vit me prindër, të cilët më vit me lotë në sy në lidhje me rezultatet e fëmijës, por përmbadhem me një ndryshim të mënyrës se si ata duhet të futen në universitet. Sepse ka një tendencë për të eksperimentuar dhe për mos krijuar një politikë të qëndrueshme me këta të rinj. Gjithashtu, ajo që shikoj të brezat e rinj, dhe kjo është një gjë e dhimbshme në fakt, është që kjo vello arrogance e këtyre liderave të mësipërm të kësaj qeverisje, ka filluar edhe po demonstrohet edhe të rinjt më poshtë. Dhe po edukojmë një brez i cili nuk është i orientuar drejt formës, por është një brez i orientuar drejt përmbajtjes. Gjë që besoj që në vitet e ardhshme, nëse ne nuk bëjmë diçka për ta ndryshuar këtë, do jetë do ta vuajmë së tepërmi dhe do kemi shumë probleme. Faleminderit. Tani po ja fjalën Altin Goxhajt, avokatit. Në fakt mezi po prisja. Faleminderit edhe doktorit që jemi përsëri këtu. Sot në fakt po krijojmë një hapësirë të ndryshe nga të tjerat, që themi ta kemi çdo fund muaji. Po unë doja që sot ne të përqendroheshim më tepër tek aktualiteti pas 7 korrikut. Tek pyetja që e nisëm çfarë do të bëjmë dhe e bëm një protestë, tani do të kalojmë se si fronti duhet të shtrihet në gjithë Shqipërinë dhe e dyta kush janë aksionet direkte. Dhe unë shoh që kanë ardhur këtu miq intelektual, zërat kritik, aktivistë, të cilët i kanë duart plot me municion për të bërë betejën e vërtetë, betejën reale. Dhe unë doja që ne të shpenzohemi më shumë në kohën, minutazhin tonë mbi atë rreth që kemi tani përballë, mbi këtë të keqe që si thosh ka shtuar si thosh reagimin pas 7 korrikut, siç është edhe rasti i Anglisë, një kundër reagimi drejt për drejt i faktit që ne duam të rrëzojmë ramën. Po të rrëzosh ramën do thotë që pritet stabilitetin e atyre që u intereson që rama të rrin ku rrizin ton. Dhe unë doja që ne diskutimet të bëjmë më konkrete, më të qarta, më drejt për drejta, se jemi në fund të korrikut,
ja ku kemi gushtin poshtatori. Kjo ishte, faleminderit. Kush e don fjalën? Ngreve dorën, nuk tash kafe është kjo, jemi po, për bashkëbisedim të lirë. Mbrëma, jam Arvan Domi, jam virolog në emigracion. Do të jem shkurt. Kam dy pika që do doja diskutoja, së pari zhvotimi i diasporës, që për momentin dëgjohen vetëm deklarata, pa asnjë veprim konkret, dhe koha kalon. 3 vjet janë shumë, po janë dhe pak. Duke filluar që nga regjistrimi elektronik i emigrantëve, ose më saktë doja të thoja i shqiptarëve jashtë Shqipërisë, nuk jemi emigrant, jemi shqiptar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është personale, po vjen dhe nga shumë miqë e kolegë në Amerikë, po dhe në Evropë, që kanë, për rastin e regjistrimit, kanë një skepticizëm në lidhje me ILBenjan. Dhe kjo nuk është thjesht perceptim, po po shohim shifrat reale. Për momentin janë 30 e ca mijë të regjistruar. Dhe kjo ishte përpara daljes së të dhënave. Dhe ndryshe nga shumë qytetarë shqiptarë që kanë miq dhe të njohur, që e morën si diçka të lehtë, por ne që jetojmë jashtë është diçka shumë serioze. Dhe për këtë arsye do të thoja kushdo që të jetë grup i interesit në votimin e emigracionit, duhet të insistoj që të krijohet një portal jashtë i Albanias për këtë. Logjika ta doj që të jetë në kontrolin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, si institucion i pavarur, dhe kur flas të jetë në kontrolin e tij, të jetë menaxhim dhe në kontrol të plot. Përfitoj nga rasti të them që dhe në Shqipëri ka, po dhe në emigracion ka shumë specialistë IT-e dhe të sigurisë kibernetike, dhe nuk do të ishte e palogjikshme që një pjesë e tyre të përfshiheshin në krijimin e këtij sistemi të ri dhe në kontrollin direkt apo indirekt të portalit specifik. Kjo është shumë e rëndësishme për ne që jemi në emigracion, se jo vetëm votimi është i rëndësishëm, por dhe mënyra e votuarit. Në qoftë se emigracioni nuk do të votoj në zgjedhjet e ardhshme, për mua ato zgjedhje do jenë një dështim. Elementi i parë, dhe elementi i dytë është pragmatik. Kjo është për çdo taks pagues shqiptar, që me gjitha mjetet, s'ka rëndësi, është forcë politike, është shoqëria civile, po çdo qytetar i thjesht duhet të shtrojë presionin demokratik në mënyrat që kanë për transparencën e fondeve publike në kohë reale, në online. Dhe jo thjesht një projekt sa ka kushtuar, po gjithë detajet e projektit. Se jo vetëm shihen se ku shkojnë të ardhurat, si janë shpenzuar, janë shpërdoruar apo jo, dhe shëmbut janë të shumë, por ajo ndihmon gjithashtu që qytetarët të shohin a janë prioritetet e institucioneve qendrore dhe investimeve të tyre të njëjta me prioritetet të tyre të përditshme. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për çdo qytetar, çdo taksëpagues, dhe do të jetë një nga arsyet dhe një mënyra se si ato do vendosin në votimin e ardhshëm për 3, 5 dhe në të ardhmen. Duhet të ndrohet forma e biseduarit me qytetarët dhe të jepen vetëm ide, dhe në këtë rast po ftoj gjithë pjesëmarrësit që më shumë brenda mundësive të japin ide se si ndryshohen gjërat, sepse rëndësi ka të vihet me një platformë kushdo qoftë ai që e paraqit, jo thjesht me monologje apo me fjalë të rritura. Faleminderit. Shumë faleminderit për thjesën, për kafën. Unë nuk e kam marakun e Partisë Demokratike të doktorit për çështjen e protestave. Nuk e kam këtë marak, sepse më mirë se sa ju nuk e bën dot kush këtë punë. Koha e tregoj dhe po e provon. Edhe bje dakord me kolegun, me Atinin, që kjo gjë duhet shtrinë gjithë Shqipërinë, sepse Shqipëria është më e madhe se bulevardi. Bulevardi është shumë i vogël për Shqipërinë. Dhe ky mesazh duhet dalë, dhe unë mbështes idenë një vjeshte proteste.
e mështes. Është diçka që ja vlen sepse domethën Elbasanliu, Sarandioti, Korçari, Tropojani, Kuksani kanë nevojë protestuar në vendin e tyre, në qytetin e tyre. Se nuk është vetëm ajo vetëm bulevardi i Tiranës. Dhe në këtë pjesë nuk ka asnjë pa diskutim kërkon mbështetje kjo gjë. Ashtu siç dëshiroj ta përdor, nuk e di jemi në një regjistrim apo jo, po kam dëshirë që nga ky forum të bëj thirrje gjykatës së apelit Tiranë të mbaj vetëm një premtim, premtimin që ka bërë vetë në një deklaratë publike ku kërkonte që të mos kishte presion për të gjykuar. Partia Demokratike duhet formalizohet një orë më parë, është shumë vonë, nuk ka asnjë kuptim kjo histori. Dregji e mori, merren ja drejt vendimi dhe të mbyllet kjo histori. Nuk e di çfarë duhet bërë më shumë se sa kaq, sepse është diçka shkretësisht formale. Dhe me sa di edhe Ali Bey Basha ka kërkuar që gjykohet shpejt kjo çështje. Dhe kjo nuk ka asnjë kuptim domosdoshmë, realisht nuk ka asnjë kuptim. Nuk mund të marrë, kjo është një çështje e interesit publik, vetë gjykata ka përdorur këtë fjalë në njoftim dhe unë e mbështes këtë gjë. Patjetër që e mbështes, por duhet të sqarohet një orë më parë sepse jo se ka një problem për fajsimi, e temi realist, populli e ka të regu për fajsimin, por tani ne jemi mësu që e kemi dhe më një blem shpit me kontrata si vërmarja dhe kur dali hipoteka bëjmë letrat, po kjo është parti politike, kjo nuk është një mardhënje, individuale, apo jo, është diçka që është në interesin publik. Dhe kjo që duhet ndohë, dhe gjykata apeli Tiranës e ka këtë përgjësi, unë jam i bindur që ata e në gjyqtar me integritet, nuk kam asë një vërejtje për ta, por duhet thjesht të kenë kuraja në nevojshme, për ta gjykuar sa më parë këtë histori që besoj që nuk meriton as gjykim, por nuk duhet të hyjë thelbit të çështjes. E treta. Doktor ka një pyetje. Unë kam një vit që jam munduar ta kanalizoj reagimin publik me ato që kemi parë nga matjat e opinionit publik. Dhe barometri për mua është një institucion në Shqipëri, flas për barometrin e Euronewsit. Është matë opinioni në të gjitha nivellet. Dhe Partia Demokratika ka qenë më e matëshmja. Realisht ka qenë më e matëshmja këtë vit, dhe unë mendoj që është bërë mirë. Është bërë mirë sepse është analizuar mirë Partia Demokratika, sjellja e saj, para, pas, disa ngjarjeve kryesore. Por pyetja mbetet, doktor, dhe që se duhet i bim troç në kokë më abedit. Qëfar duhet bërë që domthonë Partia Demokratike të jetë më shumë se sa kaq, sepse kaq nuk mjafton, ne jemi realist. Nuk mjafton, duhet më shumë se sa kaq. Madje duhet edhe më shumë se sa një bashkim partish opozitare. Domthonë kjo është analiza që del qartësisht nga barometri dhe mos i bim vërdall fare këtij muhabeti. Kjo është çështja. Ajo që kemi vuar edhe doktorë është që duhet bërë diçka që nuk është bërë deri më sot. Për shkak të përvojës tuaj shumë të madhe, tashmë ka shumë, domthonë bëhet e lezhshme. Nëse opinioni që triumfon ose që mund triumfojë që doktori do bëj atë që di të bëj, nuk mjafton. Jemi realistë, domethënë, sepse analiza fillon nga ju tani, për të mirë apo për të keq fillon nga ju. Dhe ne kështu duhet fillojmë ta kuptojmë të gjë. Që do të thotë, pyetja themelore që kërkon ai ose ajo që nuk është e Partia Demokratike, po që e ka me dyshim të dalë mos dalë, shtresa e mesme kryesisht është ai gjë i veten unë të kjo. Domethënë, ideja është mos Berisha do të kthehet prapë në pushtet apo do të siguroj qeverisje, janë dy gjëra krejt ndryshme. Dhe në këtë rast vlen shpreha e popullit, trimi mirë me shok shumë, doktor. Është rradha e trimit mirë me shok shumë. Ne e dim zotësinë tuaj, e dim aftësitë tuaj për të bërë politikë, e dim shumë mirë, domethënë jeni në liderat absolut në këtë vend, patjetër. Është pjesë e talentit, është pjesë e përvojës, ka shumë gjëra që nuk mohohen ato, janë tujat. Por çështja është që shqiptarët kanë me të kjo pyetje, a ka një gjë të re, a ka një, domethënë, jo spektakël, se spektakli është pjesë e populizmit, ne kemi populizmin, në spektakël nuk e konkurrojmë dot, është spektaklagjia, të qanat punë. Puna është që kush është ekipi, kush janë tezat dhe kush janë idetë, se mbi bazën e ideve dhe protestohet. Fjala vjen. Profesor Ali Mehmeti, në që se ka në ndjes, është hera parë që takohemi nga afër, e kam pa në Facebook. Në kam marrë vesh në gjë unë nga pandemija, kam marrë nga njeri. Absolutisht. Edhe të garantoj që në qofë se do ishtë një gjuhë zëri ti, sot Shqipëria do kishë pas të pakten 10.000 vdekur më pak. Jam i sigur.
jam i sigurt. Minimumi. Domthon i qartë, i prerë direkt në kokë me analizë shkencore, analizë statistikore, diçka që unë kam mësuar nga kjo, ëh. Faleminderit Facebookut, hera parë që takohemi nga afër, shpresoj të takohemi më shpesh, por dua të them që Partia Demokratike, opozita, hajde të vëmë një emër tjetër nëse e kemi problem partin. Duhet ta lidhi, si më thon, atë stekën e kësaj çështje jo rreth një njeriu, por rreth një grupi që e përfaqëson profesor Ali Mehmeti. Domthon, në këtë çështje sa më pak të flisni ju, doktor, është më mirë, ëh? Kjo është kërkoj ndjes, po domthon, duhet jemi drejt për drejt në këtë gjë, sepse ajo që ka nevojë publiku të perceptojë është janë disa çështje që e kalojnë partin, e kalojnë politikën, e kalojnë ngarkesën që ne kemi gjithë. Shiko, un kam shërbyer ministër 15 muaj. Opinioni publik e di që un kam një jetë, po nuk shkon sepse po shkak llapës, llallallall gjithë nuk shkon ajo gjë. Ka një pikë që ka 10 vjet që do të flasin. Domethënë un nuk kam ndërmend të hap rrugën, po duhet të them që ka shumë historira, ka shumë tema të kësaj natyre që vijnë nga debatet e të dhe veçanërisht rrjetet sociale janë shumë të pasura me këtë temë. Po kështu, do më thonë, e dyta që kam unë është kjo, opinioni publik, doktor, duhet të di për jush, zyrtarisht, për jush, për i Partisë Demokratike, për përfaqësuesve që ju mandatoni, përgjigjet për pyetjet themelore në vend, çfarë do ndodhi me taksën, çfarë do ndodhi me emigrantët, shumë të dhe, janë pyetje konkrete, do më thonë, duhet të ketë një përgjigje kjo gjë, ne aspirojmë të gjë, hajde të protestojmë ta bëjmë të gjë, pa ma aspirojmë, sepse është konkrete gjëja, çfarë do bëjmë me sistemin zgjedhor. Çfarë do bëjmë me sistemin politik? Keni nis dikur betejën për kufizim mandatesh? Mos duhet shkuar deri në fund? Mos duhet flasim prapë për kufizimin e mandatit kryeministrit e kështu me radhë? Pra janë disa tema konkrete që shërbejnë si ide për të galvanizuar jo vetëm protestën, por edhe reagimin qytetar. Njerëzit reagojnë edhe kur protestojnë, edhe kur dalin shesh. Mjafton të dëgjojnë që kanë diçka interesante. Ose tjetër temë që është prapë gjithashtu e prekshme, shtresa e mesme. Si do rivitalizohet shtresa e mesme? Nuk ka shoqëri pa shtresë të mesme. Dakor, taksa është një gjë, por kjo është një gjë themelore. Dhe ç'është themelore e themeloreve? Si do çmontohet dhe si do pastrohet këto pyetje që kërkojnë përgjigje konkrete? Mafia. Mafia, doktor. Mafia është ajo që na morën qafë. Qeverit njëra me tjetër mund të bashkëpunojnë pa fund. Qeveria e Austrisë nuk ditë ketë një të dytë si qeveria e Austrisë që ne të nga ketë mështet vazhdimisht, pa marësisht krave politik që ka pas Austria. Na kanë mështet në rrugën tonë për parë në Europë, ku do këtë kemi pas nevojën e. Por Austriakët nuk nga du ne, pse? Êshtë mafia në mes. Êshtë mafia në mes dhe kjo është një problem shumë i madh që ne duhet japim garanci ndaj vetës dhe ndaj shoqërisë evropiane në tërësi. Sepse projekti evropian është më i madh, ne nuk kemi tjetër. Nuk duhet ta zgjas më shumë, por duhet të kthej edhe një herë në vëmendje ata dy fjalë të harta që tha Sonila Meçe në një takim. Dakord protesta, por alternativa. Dhe e mbështes fort këtë gjë. Ndjes që zgjata pak, po e kishat nevojshme ti them. Faleminderit. Përshëndetje. Faleminderit. Unë jam Mylli Dulgjeri, publicist sot, por sigurisht jam në marathanat dhe në kushtet e një të papuni, i cili kërkon alternativën. Jam një papun socialist. Më falë. Kur themi papun socialist, duhet të them që unë kam mbetur pa parti. Nuk ka sot më parti socialiste. Partia socialiste është për parti e oligarkëve, e PPP-ve, e koncesioneve, e krimit organizuar, dhe sot kemi një parti demokratike të qëndrës, që dritoni ju, kemi një LSI të djeshme që sot është parti e lirisë, që është partia e sovraniste, po kalon popullore, dhe nuk kemi më parti socialiste. Problemi dytë që unë kam, është, unë jam prapë në unë grata. Doktor, ju nuk jeni vetëm në unë grata.
Unë mendoj që këtu rreth nesh duhet të ketë dhe të tjerë non grata. Dhe kur flas në këtë situatë kur kërkojnë publiku, shtypi profesionist kërkon alternativën, mbretëria e bashkuar na sjell non gratën. Unë pyes, është mike apo jo mike kjo qeveri? Pse e bëj këtë pyetje? Sepse mbretëria e bashkuar, nëse do të na ndihmonte, do të na ndihmonte me projekte për të goditur mafjen dhe krimin. Nëse e kishte seriozisht, me një non grata nuk ndihmon kërkën, sepse ne jemi të gjithë të tillë. Dhe kur i ka pasur nevojë për të ndihmuar apo për të zhvilluar shtete, është futur me projekte. Të tillë bëri në Hong Kong. Unë kam qenë atje, i ftuar nga qeveria e Hong Kongut dhe kam marr projektin britanik se si pas viteve 90 britanikët morën përsipër në kushtet, posin kushtet tona ishte Hong Kongu, me këtë kriminalitet, me këtë, më falni, punëtore seksi, me këtë drogë, me të gjitha këto, dhe kur vjen puna, e morën përsipër dhe e nxorën atë vend në dragojtë e Aziz. Si e nxorën? Ka alternativa. Alternativa e tyre ishte kjo. Kontroll shteti me grada policore. Morën 900 djem dhe vajza të ekselencës. Ju dhanë grada dhe i futën drejt për drejt në kontroll. Atje ku konstatoheshte se ishte shkelje në ndërtim, në market, apo kudo, ishte titull ekzekutiv, blokoheshte me njerë dhe shkatroheshte godina objekti. Nuk ishte burokracira se si që kanë ngelur sot të gjithë urdrat e kontrollit shtetit pezull. Policia do të merret ka punë boll për policinë. Ndërkohë krimi është sofistikuar dhe këto specialistë janë gjendje që të hynë në bërthamën e tij. Këto dy tema unë desha të trajtoj. Ju falenderoj. Koleg. Mirëmbrëma, faleminderit. Doktor, unë kam një mendim pas së ndryshe. Protesta është bërë fakt. Pra ky karburant është një vendar. Ndërkohë që Edi Rama vazhdon, ne shpresojmë ai vazhdon ekzekutimin. Unë mendoj që është emergjente, pa lati ku e tha Ylli, është shumë e rëndësishme që të zhvillohet gjykimi në apel, sepse ajo është një anë formale, por e tregon forcën e ligjit, të drejtën që Partia Demokratike ka sot. Unë e llogaris një dëm kolosal vonimin, vonesën nga gjykata, se kjo është nuk është një vonesë padashi. Kjo është një vonesë e programuar. Dhe të mos harrojmë që presim zgjedhjet lokale. Synimi është që prapë të vazhdohet me koalicion me një emër. Por Partia Demokratike duhet të ketë targat e veta. Sepse nuk mund të vazhdohet kështu. Dhe unë mendoj që pjesa juridike e Partisë Demokratike të tregoj forcën e ligjit, jo të bëj presion institucioneve, sepse unë do të them pak më ndryshe se Ylli. Ne po provojmë që kemi gjyqtar pa integritet. Ne kemi gjyqtar falsifikator. Ne kemi gjyqtar që lexojnë ligjin, por nuk e shkruajnë ligjin. Dhe duhet të përgatitemi për këtë situatë, sepse edhe brenda Partisë Demokratike ka njerëz që presin apelin. Doktor, ka një lexoja një natë një anekdot shumë të bukur, një bari qante se i kishë ngrënë ujë ku delet. Dhe i thot dikush, po ti pse qani? I thot, i blen delet prapë, i thot, je bari i vjetër. Thot, unë thot, nuk qaj pse më hëngri ujë ku delet, unë qaj thot pse qente mi hanin mishin e deleve të mija bashkë me ujkun. Ky është një problem shumë i madh, doktor, prandaj certifikimi Partisë Demokratike në apel, se nuk flitet për dashuri, flitet për respekt, flitet për vullnet shumice këtu, dhe të fillojnë duke prit vendimin e gjykatës, të dëgjojmë barsoletat,
bashkëletat e këtyre njerëzve në dirigimin e Edi Ramës, ne s'kemi bërë asgjë. Sepse po them, po ju them dhe një gjë, doktor, 7 korriku ka kosto për të mbajtur. 7 korriku nuk mbahet me jehon. 7 korriku mbahet me veprime konkrete, me kirurgji. Dhe kjo rrugë është e vështirë, po jo e pamundur. Prandaj, kush na pengon neve? Të shkojmë të këshili lartë gjyqësorë dhe t'ju themi që kjo proces është si masat e sigurimit në kryet i javës bëhet gjyqi, nuk ka parë, kjo është si një shoqëri, nuk ka çfarë shikon atyre letrave gjyqtari. Pra është një gjykim formal, të cilin po na e kthejnë si një gjyq Nurembergu, sigur këtu do të ketë ekspert, sigur këtu do të rrihen mendime, pa i hyrë pastaj se si vajti në apel. Por rruga se si ka vajt në apel tregon korrupsionin moral të gjyqtarëve dhe investimin serioz të Edi Ramës në dështimin e formësimit të rithemelimit të Partisë Demokratike. Sepse në qoftë se kjo parti ishte pa regjistruar, një ditë do të na tallin. Dhe ne nuk duhet ta lejmë këtë punë, sepse ata kanë pushtetin, po jo se dinë më shumë se ne. Kështu që unë e mendoj duhet filluar nga fillimi. Pastaj se çdo të bëj Partia Demokratike në pushtet, kjo ka kohë. Puna është të pagëzojmë partinë ligjërisht. Po s'kemi bërë këtë, ne vim vërdall kot. Imagjinoni për një rast hipotetik, nëse gjykata e apelit nuk e pranon këtë kërkesë. Imagjinoni se çdo të ndodh dhe çfarë do duhet ne të përballojmë të dëgjojmë. Kështu që po u zgjidh kjo, pastaj të tjerat kanë rrugë. Dhe kjo flitet, po e fillove me ligj do përfundoj. Ju faleminderit, doktor. Faleminderit. Mirëmbrëma dhe ju falenderoj për ftesën. Unë jam Lush Susaj, jam profesor në Universitetin Bujqësor, Tiranës, edhe publicist prej 32 vjeç. Unë mendoj se për fatë mirë, duke besuar në Zot edhe në shpirtin e kombit ton, mas 110 vjeç, shqiptarve, po ju vjen dita që të përballen me veten e tyne, me të mirat e me të këqijat, edhe nga kjo përballje unë jam shumë i sigurt që më në fund do të ketë dritë për me jetu fëmijët ton edhe ne këtë vend. Problemi është shumë më i thellë me atë njohuri që kam unë, me ato që njoh këtu në Shqipëri edhe në botë, ku kam studiuar, ku kam punuar. Unë mendoj që populli jashtë është shumë më lart intelektualisht se sa politika e tij dhe shumë më i bashkuar. Unë ndihem mirë dhe shoh që ka një debat sinqert për herë të parë me popullin, edhe gradualisht çdo ditë po i thuhet popullit që ne në diktaturë ishim, në diktaturë jemi, ne kur në Shqipëri në këto 110 vjet nuk u lejuan që të piqen frutat e demokracisë, edhe për pasoj jemi në këtë gjendje. Së dyti, Partia Demokratike, unë për fat keq, jo për fat mirë, i kam provuar 8 muaj hetuesi në lëkurën time, edhe një gjysë special 1988 në lëkurën time, dhe e di mirë se çfarë është bën në këtë vend dhe çfarë është mbjell në këtë vend. Profesor Ahmet Osja thoshte, njeriu pa punë, njeriu i ri socialist të mishëndëruar, njeriu pa punë, njeriu pa vegël pune, edhe njeriu pa besim në Zot, ç'a është? Ç'a quhet kjo qenie në mitologji dreqi, shajtani? Prandaj në një vend ku kultivohen shajtanër 500-600 vjet, po 110 vjet në masë, kjo atëherë në këtë gjendje do vim. Por që mos të zgjatemi ti bie drejt për drejt. Partia Demokratike për mua ka qenë dita me bukur e jetës time, kur pa lek në gjep jam njës drejtë Tiranës. Dhe duhet ju thamë, u kryua mbi ishtë persekutumit politik, mbi studentet dhe mbi fermeret. E fshatar të këti vendi që e duen Shqiprin shumë më tepër se edhe se intelektualt, edhe se pavarësisht me atë që din. Tani, unë do t'i lutësha edhe kam një lutje të sinqertë për të gjithë intelektualët, mënyrë të veçantë për mësuesit dhe profesorët e Shqipërisë, të kultivojnë në reagimin qytetar kë nxënësit e kë studentët e tyre e jo në nënshtrimin e gojkyqjen, e qafën e bigëzuar, por
t'i kultivojnë si që ne kanë kultivuar prin ton të njëtën, mas me qenë të ne përkamun e të shtërim për tukë. Dhe të bëhen gati që t'i dalin zët shkollës e t'i dalin zët kombit tyre, vend tyre, sepse unë po ju them diçka, kur unë e njof arsimin Shqipëri dhe në gjithë botën, kur edhe në sidomos në Angli ku jetoj edhe ku jetoj në fëmijët e mi, nuk e kam larguar djalin për qef, unë kam një djalë vetëm, kam marrë 12.000 pound borgje, kam shit djalin jashtë vetëm, mas me avlan mish për të oficerave të policisë në Tiranë. Kërkush mas t'i shkojt menja se fëmijën e vetëm e djalin e vetëm e nxirë nga shpia prej qefit. Por, djalim nuk iken, nuk vjen ma, me ashtrua me Florini, këtu e në Athinë e në Londër, pa bukje të nati, sepse e këm pa qavun këtu. Dhe djalim ishte aktivist dhe antar i Partisë Demokratike. Dhe kjo ka ndodhur me gjithë fëmijët e shqiptarve. Ne i kemi dëbuar rinin, ne i kemi masakruar rinin, ne nuk u bëm kur pjesë e zgjidhjes së hallave të tyre. Dhe thirrja e dytë është për nxënësit dhe për studentët e Shqipërisë. Ju lutëm shumë që ndroni si male para prindërve tuaj, mos i fyeni as mos i demoralizoni, por ama mos ja u falni kur këtë dam që ju bën këto 32 vjet e ju lan më të fundit në botën e Evropës. Edhe pse keni linë pas 97, edhe pse keni linë 94, nuk ju lam një plan të okas, një mundësi jetese për tjetu në Shqipëri. Ku ka meritokraci? Ska kërkun meritokraci, ka taraf. E dini ju që ka ndodhë, e kanë da kombin për gjysë. Këta i bajnë një lëj sikur babalart e tyne që i thanë batalion partizane, kaloni shkumbinin, e masakroni, e vidhni, e poshtroni, e përdhunë një gra plakan verit Shqipërisë. Ta nën po më gjeni ju një zyrë të shtetit shqiptar ku lejohet një intelektual nga veri ju ose një njeri me punua. Ne një kohë të njëjtat gabime edhe mund të jenë bë. Po ne jemi një kohë, ne nuk ka Shqipëri veri pa jug e jug pa veri. Nuk ka malësi pa labri, nuk ka labri pa. Dhe këto gjëra që i futi politika duhet i drejtohemi njërë të sinqert shqiptarëve se shqiptarët i din edhe më mirë se sa ne. Dhe e fundit i lutëm shumë gjithë fermerëve të Shqipërisë që janë lënë në shirt fatit, e unë jam përditur me ta. I lutëm shumë mos e lëshoni vendin tuaj. Ky vend kemi qenë ditë më të zeza, nuk e kemi lëshuar. Këtë vend nuk jam të lëshuar asun, edhe pse kam në shpinë një duzinë horrash e ignorantësh, me turli epitetesh, vetëm me ne demoralizuar. Nuk dhe mos e lëshoni vendin, po prodhoni e punoni sa të mundeni dhe ky vend inshallah bëhet edhe do të bëhet më shpresë sepse fryma e opozitarizmit po ngrihet. Tani nuk kemi një gjas me opozit, kemi një opozit vërtet dhe kjo opozit e vërtet do jetë dorë shqiptarëve e jo në dorë të paguamve, në përzyrat e administratës. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Doktor Berisha, përshëndetje. Quhem Valbona Balliu. Jam arsimtare dhe vi nga Elbasani. Ju kërkoj ndjes, por do jem pak deklamative. Deviza sot e përgjithmon duhet jetë Shqipëria. Adheu, dhe ndoshta kjo është kauza më e bukur dhe të cilës duhet të mblidhet çdo qytetar shqiptar. Për pos ekonomisë, e cila është pika nevralgjike që prek situatën, sepse njerëzit në mënyrë të drejt për drejt duan të jetojnë, unë gjykoj që një komp ka dhe pika tjera shumë thelpsore, si që është historia, integriteti, si që është gjuha, si që është arsimi, si që është kultura. Dhe në qovë se nuk investohet në këto pika ka që thelpsore, një kombë është i destinuar të vdes. Nuk e mban ekonomia e vetë me shtetin. E mbajnë shumë faktor të tjerë, jo vetëm politik, po dhe ato shpirtëror. Dhe unë gjykoj që sot Shqipëria është në rrezik. Është në rrezik për arsye sepse një pjesë e kalbur e shoqërisë shqiptare e ka marrë penga atë. Një pjesë e kalbur e shoqërisë shqiptare por përpiqet minojë ato gjëra të shenjta për cilët në të cilat e gjithë kemi investuar. Kemi investuar jetën tonë, mundin tonë, kemi investuar për fëmijët tanë, për ardhmërinë tonë, por ne shohim që unë pak në flasë që arsimtare, që kur preket arsimi dhe zotria parafolos, kur preket arsimi, kur arsimtari, pedagogu, bëhen
do më thonë, vulnerabël, atër një komp është vulnerabël, sepse arsimi është baza një kombi. Gjithashtu, synoj, që ne të ngrem një aul, jo vetëm qytetare, por ne të bëjmë një bashkëbisedim shpirtëror, shqiptar, derë më derë, me gjithë miqtë tanë, për ta treguar, do me thëmë, për t'ua shpalosur, për t'ua thënë sy, atët që ka mungon sot, sot mungon besimit e kartë, ja sot mungon shpresa, dhe vrarja shpresës është elementi më negativ, se që mund t'i ndodhë një riut. Doktor, destini ju ktheu sërisht në fushë betejës. Unë qykoj që kjo është ora në të cilën ju duhet ta udhëhiqni tërë këtë ushtri intelektual, është njerëzisht thjesht. Duhet ta udhëhiqni dhe parimeve drejta për ndërtuar një komb europian. Zoti Kalaja ka ndërtuar një aul të bukur para në 2019 në Mosgaboj për shqiptarët diellimin perëndim, dhe unë aty jam njohur me shumë zotëri të nderuar dhe kemi bashkëbiseduar hapur. Situata shumë delikate për kombin shqiptar siç është the Open Balkan, sepse intelektualet nuk duhet heshtin kur fatet e kombit në përkomben. Unë gjykoj, doktor, që ne duhet prekim të gjitha shtresat, po mbi të gjitha t'ua tregojmë të rinjve, duke filluar nga historia. Ju kërkoj ndjesë. Unë sot do t'ju bëj një dhuratë. Fëmijët e mi nuk e kanë vokacion mjekësim, fatkeqësisht. Ky është një libër i bibliotekës familjes time. Ishte koha, doktor, ishte koha kur në bajs të kastratëve të nderuar botohej shqip, botohej jo shqip më saktë, botoni shqiptarët një kryevepër që ju e dini se cila është, është antropologjia e famshme, Dermeer. Është botimi i vitit 1911. Botimi i vitit 1911 është 111 vjeçar ai libër. Është ruajtur me shumë përkushtim, është gjermanishte gotike, por unë e di që ju do ju vlesim mjek më shumë se sa, sepse fatkeqësisht fëmijët e mi nuk e duan mjekësinë. Por gjithsesi dua të them që ka pasur një kohë kur njerëz të nderuar të këtij kombi botonin këto kryevepra. Dhe ne duhet i referohemi. Duhet i referohemi atyre periudhave të ndritura dhe duhet parim shembull nga ata njerëz heronj. Është koha për gjithë secilin. Duhet heqim dorë nga pragmatizmi. Është koha edhe për pak idealizëm, është pak, është koha për të qenë edhe ardhetar. Shqipëria do bëhet, doktor. Ne duam të gjithë që të bëhet dhe jemi të gjithë këtu që ajo të bëhet. Ju faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Mi mbroma të gjithëve, edhe me qënë se këtu midis nesh kemi një politikan me përvoj të gjatë politike, mesajet e para janë gjithmonë për të. Besoj, doktor, se ka ardhur një moment i rëndësishëm i historisë kombëtare, ku ne të çojmë për para projektin e demokratizimit. Dhe demokracia do të thotë votë masive. Dikush për para tha si do dali partia demokratike ose partitë e opozitës dhe do marrin zemrat dhe shpirtat e shqiptarve që të votojnë në mënyrë masive për mes votës. Në që se partitë e opozitës do t'i japin mundësi që me primare masive të votohet për kandidatët e tyre, për projektet, për idet, do dali njerëz të ri, do rinovohet jo klasë politike si që është rinovuar në mbarë Ballkanin. Para se dia dhe të merja ftesën për të ardhur këtu, po shikoja se që ndodh me kryeministrat e vendeve balkanike. Jetëgjatësia e tyre në pushtet është 2.2 vite, pjesa më e madhe të cilve kanë hyrë në politikë mbas 2015-ës. Rreth 50% janë njerëz të sipërmarrjes të biznesit, në 80% shkojnë në biznes dhe botë akademike.
dhe këtë mund ta bëj vetëm gara. Gara e lirë dhe e ndershme dhe kjo është ajo që pret Shqipëria sot. Ne duam shpresë, frymëzim, besim, integritet dhe njerëzit që do na udhëheqin sot e në vijimësi. Përvoja politike është e jashtëzakonshme, po krahas përvojës duhet energji dhe pastërti, sepse ne e dim që Shqipëria 32 viteve u nis me një shpresë të madhe, por aty ku jemi sot nuk është ajo që ne do dëshironim. Dhe për një gjë të tillë, ikin dhe vetëm ikim shqiptarët. Opozita duhet të ndryshojë në mënyrë radikale. Qeveria nuk do ndryshojë. Edi Rama, qeverisë në vitin e 90 rreth 4 herë më shumë se mesatare ballkanike sot. Ky njeri nuk ndryshon as nga mendja, as nga filozofia, as nga arritjet. Ajo që duhet ndryshojë është opozita. Një shkundje e madhe drejt Shqipërisë, shpresës dhe frymëzimit që jepen nga njerëzit që besojnë që do godasin krimin organizuar, do godasin krimin politik, do të hapin shanse dhe liri të mëdha që njeriu i Zotit të kthehet në qendër të sistemit. Kjo është ajo Shqipëri që ne dëshirojmë dhe vetëm në një formë të tillë, me një mesazh të qartë, rinia shqiptare do ndalet. Zotria tha, nuk i mbajnë dot fëmijët as e shohim nga Europa. Ne kemi jetuar në perandori dhe perandoria është shumë e dashur. Dhe që të ndërtojmë një vend, do ta ndërtojmë me standarde. Në qoftë se ne nuk ndërtojmë Shqipërinë e ekselencës së zotësisë, të universiteteve më të mira, të garës së lirë të ndeshme në parti, në qeveri, në administratë, kudo tjetër, njerëzit do të na ikin. Ne sot i shfaqemi botës përmes dy shembujve dhe modeleve më të këqija, përmes korrupsionit politik dhe krimit të organizuar. Kjo do të jetë opozita e re që duhet godasi në shpirt, në zemër, këto dy të këqija të këtyre 30 viteve. Shqipëria e së ardhmes duhet jetë Shqipëria e shpresës, e dorës së fortë dhe e ndeshmërisë, e vizionit, e shkollës dhe inovacionit. Vendet ballkanike po ecin para nesh dhe ne realisht këtu nga ky shesh, nesër në mbar Shqipërinë, të japim shpirtin e shpresës të ashtë e Shqipërie që kur nuk ka qenë, të gjithë kanë dëshiruar dhe një ditë duhet bëhet. Ju faleminderit. Shumë faleminderit. Mirëmbrëma doktor Berisha, mirëmbrëma të gjithëve. Faleminderit për ftesën. Është një takim i përsëritur, një bashkëbisedim të cilin unë e vlerësoj personalisht. Fillimisht do të doja të shpreja një kundërshtim me atë çfarë zot doktor Berisha tha lidhur me Edi Ramën, se ai nuk ka parime, mendoj që ai ka parime. Parimi themelor i tij është perversiteti me një qëllim të caktuar, shpopullimin e Shqipërisë, shkatrimin e kombit shqiptar, bashkëpunimin me të gjithë armiqtë e kombit shqiptar, përfshirë edhe kryetarin e bordit të Butrintit. Pra kemi të bëjmë me një person që ka formuluar parime antishqiptare për të realizuar qëllimet të mbrapshta, dhe pikrisht për këtë arsye unë mendoj që çdo kush, jo vetëm ne këtu, çdo qytetar, do ta marrë shumë seriozisht atë logo që Partia Demokratike ka formuluar se Shqipëria është në rrezik. Të jesh në rrezik nga një pushtus është shumë më lehtë se sa të rrezikohesh nga kryeministri jot, nga qeveria jote, nga mafia që instalon në pushtet kjo qeveri. Të jesh në rrezik nga një pushtus është shumë më lehtë të çlirohesh se sa të çlirohesh nga mafia në pushtet dhe nga ata që e quajnë veten shqiptar e ndërkohë punojnë kundër Shqipërisë. Të gjitha iniciativat e kësaj qeverie janë drejtuar si thika pas shpinë kundër Shqipërisë dhe kundër Kosovës. Në këtë kuptim do të thosha që opozita ka një përgjegjësi shumë të madhe. Ka një mision shumë të madh. Ndoshta është në një mision historik që nuk e ka patur kurrë në historinë e vet kombi shqiptar. Është në një mision për të bërë ndryshimin e domosdoshëm. Unë mendoj që protestat
Së paku në rrethe nuk do të duheshin ndaluar deri në shtator. Së paku në rrethe. Mendoj që protestat do të duhet të vazhdonin edhe gjatë muajit korrik dhe gusht. Me qëllim që të jepe një mesazh shumë i qartë kësaj qeverie se shqiptarët nuk do të pajtohen me këto veprime kaq destruktive në interes të armiqve të kombit shqiptar po jo të kombit shqiptar. Së dyti, dy momente mendoj që duhen parë në programin e arshëm që të bindën shqiptarë se çfarë do ndryshoj. Së pari, çdo të bëhet për të balancuar pushtetit. Çdo të bëhet për ta detyruar kryeministin e arshëm të japë llogari dhe jo të kërkoj llogari. Çdo të bëhet që të jepet e drejta opozitës, cila do të jetë ajo, edhe socialistëve të sotëm, që të kontrollojnë majorancën, duke u dhënë të drejtën të ngrenë ato vetë komisione hetimore parlamentare, pa domosdoshmërinë e votës së majorancës. Pra, çdo të bëhet që opozita e nesërme të kontrollojë majorancën, çdo të bëhet pra që të luftohet kjo lloj arrogance që është instaluar prej 9 vitesh në Shqipëri. Njerëzit janë lodhur nga vështirësitë ekonomike, nga varfëria, nga papunësia, nga emigrimi, nga gjithçka tjetër, por janë lodhur, mbesoni, edhe prej arrogancës së kryeministit të Shqipërisë. Kjo arrogancë duhet të instalohet me ligj, me rregulla, ndoshta edhe me kushtetut. Prandaj them që jo vetëm angazhimi i opozitës është shumë i rëndësishëm dhe historik, por edhe ato çfarë do të ndodhin dhe çdo të bëhet më pas janë historike. Këto pata, faleminderit shumë për vëmendjen. Ju uroj shumë sukses dhe gjithë mirat gjithë. Përshëndetje, shumë shkurt, sepse ndoshta ka dhe njerëz tjerë që s'kan folur. Do doja dëshiroja shumë, pyetja më e madhe që na bëhet këto ditë është Kreshnik, pse i ndaluat protestat? Si do t'i bëjmë ne shqiptarët të kuptojmë se ne nuk i kemi ndaluar protestat? Dhe unë u thash, unë kam vetëm një argument për t'ju treguar se nuk kam ndaluar protestat dhe ajo është lëkura ime. Si është lëkura jote, tha? Unë jam dursak, thash, dhe nuk kam shku akoma në det për t'a provu si është deti. Nuk ka pushim, vetëm kafe, deri sa të bjerë regjimi. Dhe të falenderoj që ndërtuat sot institucionin e kafes, pasi kafeina është ajo që mban zgjuar kur na zëgjumi, kur popujt i zëgjumi. Kafeina mban zgjuar. Mbaje në kënd institucionin e kafes, doktor, sepse kafeja, jo vetëm që është kafein, por është tradita më e dashur e këti populli, dhe ne do ta shëmbim regjimin pasi të bëjmë aleancë me partin e kafes. Sepse shqiptarët janë në kafe. Dhe sa po të ndërtojmë aleancën tonë me partin e kafes, nuk ka regjim që të nëmbaj. Një e para. E dyta, duhet të identifikojmë, doktor, disa gjepa elektoral, disa gjepa votuesish, shqiptarësh, dashamirësish, të cilët kanë frikë nga tryezat tuaja, kanë frikë nga tryezat tona, nuk e gjejnë veten. Duhet ndërtoni një këshill koordinativ, doktor, për të parë dhe për të identifikuar këto xhepa, të cilat duhet mbrim tek ato urgjentisht. Duhet patjetër, doktor, të saldojmë popullin e 2 Marsit me popullin e 7 Korrikut, sepse është një diversion që po e bën media e regjimit sot. Saldimi i popullit të 2 Marsit me popullin e 7 Korrikut është një mesazh shumë i rëndësishëm të cili i cil barë që bie mbi ju, mbi Zotin Meta dhe mbi gjithë lojtarët e tjerë të rëndësishëm. Dhe së fundmi, doktor, keni një armik të madh. Unë sot kisha një bisedë me një gazetar që ka fluturuar me ju në 1996 në New York, Sokol Terihati, dhe më tregoj se si një gazetare e Sorosit ju ishte qepur nga pas ju ishit i ftuar special i Bushve në Texas. A i më tregoj këtë histori dhe ti duhet i shpjegosh shqiptarve sot si një mjeshtër që je i politikës, atë që i bëri Boris Johnson, konservatori, para se të largohej, tha, dha 3 amanete dhe 3 këshilla. Keep close to America, qëndroni pranë Amerikës dhe demokracisë, dhe
shkurtoni taksat që Anglia të bëhet vendi më i mirë për të banuar. Ju, doktor, keni detyr sot t'i shpjegoni shqiptarve të trembur se si ju e keni betejën me një George Soros dhe jo me Shëbat, dhe kjo është një pikë që ju duhet i mëshoni fort për këtë popull i cili e ka Amerikën vazhdon ta ketë si yllin e saj polar dhe pa e zgjatur, thash nuk do zgjaten, po e zgjata mbaj në kënd institucionin e kafes, sepse është e vetmja që do të na mbaj të zgjuar dhe që do të shem regjimin. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Atëherë un jam avokat Kujtim Cakrani, për disa njifem se jemi në rrjete sociale. Jam këtu sot doktor se më ka telefonuar miku Altin Goxhaj, unë isha në jashtëtetin në Belgjik dhe i thash do vi pa tjetër, do kthem se duhet të isha në këtë takim. Shqipëria në rrezik është një slogan sot që shqiptarët i ka, sidomos regjimin, pushtetin e ka alarmuar. Unë duhet të ndalem pak të problematikat që ka sistemi i drejtësisë sot. Ne, avokatët, kemi bërë një protestë rreth 2 mujore, të cilat, cila kemi kundështuar reformën në drejtësi, në reformën teritoriale, dhe kemi shkuar deri në ekstrem sa kemi bojkotuar dhe masat e sigurimit, që në fakt është një masa më ekstreme, në më të vendim më ekstrem që ka marrë avokatët. Këtë avokatët nuk e bën as për interesin e tyre, as për interes vetjak, mund themi, as partijak, as gjë, por e bën thjesht për interesin e qytetarëve, për kostat problematikat që kanë qytetarët, që do kenë qytetarët me hartën e regjisore. Siç dhe ju e dini dhe gjithë e dini këtu, që aktualisht në shkurt do filloj dhe do implementohet harta regjisore. Dhe me hartën e regjisore do ketë një kosto të madhe për qytetarët, natyrisht do ketë problematika në të gjithë gjukatat e Shqipërisë, por unë duhet të ndalim tek një fakt tjetër, sepse këtu flitet, por nuk kapet thelbi. Duhet të pranohet dhe nuk është folur dhe duhet të flitet nga ne që jemi të sistemit që ka dështuar reforma në drejtësi. Dhe dështimi i reformës në drejtësi po mbulohet me faktin që nuk kemi gjyqtar, sepse mungojnë 200 gjyqtar. Dakord, unë kam qenë në media, kam folur, kam dhënë dhe zgjidhje kur më janë pyetur dhe kam thënë, nëse në këtë drejtë vend, po e them, në këtë drejtë vend, kushtetuta e Shqipërisë është ndryshuar plot 7 herë për 24 vjet, mund të ishte ndërhyr, mund të ndërhyr një herë të vetme që të rregullohesh sistemi i drejtësisë, si do rregullohej. Që brenda natës, nëse ka ndërhyr për të vjedhur zgjedhjet, për të ndryshuar kodin zgjedhor e për të bërë çoka politike, të ndërhyje një herë për qytetarët që të jepej mundësia që me anë të ndryshimeve kushtetuese të bëheshin pjesë e sistemit të drejtësisë në gjykatën e lartë, gjykatat e apelit dhe gjykatat e shkallëve të para, avokat me një përvojë të caktuar siç e ka Shtetet e Bashkuara, se shumë bukur ne na implementojnë një reformë të re që nuk gjendet gjikundi përveç se në Itali dhe Italia kërkon të dalë nga ky sistem dhe kërkon të dalë se është sistemi më i kalbur dhe më i shkatëruar ky sistem që kemi ne sot i drejtësisë. Dhe ne nuk gjim dot kurajon që të futemi në kushtetut, të ndryshojmë kushtetutën dhe të hapim mundësi avokatëve me një përvojë të caktuar dhe të bëjmë pjesë e sistemit ku të mbushen, të plotësohen vendet vakante në gjykata. Okej, reforma në drejtësi lindi si në domosdoshmëri. Nuk themi që drejtësia ishte perfekte, por nuk ishte ajo drejtësi të cilën këta sot e kërkojnë ta paraqesin publikut. Sepse duhet të dim një gjë. Duke zhdukur gjykatën e lartë dhe gjykatën kushtetuese nga viti 2015 deri sot, qeveria ka miratuar dhe ka kaluar në parlament shumë ligje që kanë qenë ligje, po them, kriminale. Si ligji i kthimit pronave në 2015-ën, ligji për investimeve strategjike e theksoi, ligji më kriminal që ka njohur ky vend është ligji investime strategjike, doktor. Sepse ligji investime strategjike po ju merr tokën, po mohon pronën pronarit të lishëm dhe po ja kthen mafiozëve në pushtet, në të lidhur me pushtetin. Dhe un kam prova dhe po paraqes edhe një kazim penal javën që ardhme për disa persona të cilët kanë qeveria dhe kryeministri si kryetari i komitetit të investime strategjike ju ka dhën personave të cilët me emra falso dhe do jenë në ditën vazhdim dhe do bëhet publike. Prandaj them që Partia Demokratike, deputetët e Partisë Demokratike duhet të mkumgulin sepse sot kemi
20.000 dosje në gjykatën e lartë në pritje, 20.000 dosje në gjykatën e apelit administrativ, 90.000 dosje do akumulojnë në gjykatën e apelit kur të mbyllen gjykatat e apeleve në rrethe, dhe një 30.000, 50.000 apo 100.000 dosje janë në gjykatë e shkallët para, pra 200.000 dosje në pritje për gjykim. E imagjinoni çfarë do ndodhi në këtë vend dhe çfarë po ndodh nëse nuk ka drejtësi qytetarët, çfarë do bëjnë? Do largohen, nuk ka rrugë tjetër. Prandaj them që duhet patjetër Partia Demokratike të japi recetën e saj si do zgjidh problematikën e 200.000 dosjeve që janë në pritje për gjykim. Dhe mbi të gjitha zot doktor, duhet që patjetër deputetët e Partisë Demokratike të marrin nisma që të shbëj ligjin e investime strategjike, sepse është ligji më kriminal. Po ju merë to pronën pronarve, po a jep oligarkve, po a jep njerëzve të cilët me 100.000 lek, po hapin, ka hapin kompani me 100.000 lek dhe marrin toka me qëra 200-300 hektar dhe do bëjnë investime 200 milion. E kuptoni apo jo? Prandaj them që ky është shqetësimi i madh sot i shqiptarë. Hajde flasim, diskutojmë, bëjmë, por nëse nuk do veprohet, deri sa do vinë zgjedhjet e vitit 2025, Shqipëria është dhënë me koncesion dhe është dhënë me PPP dhe është dhënë me investitorve strategjik dhe nuk do ngelet më asnjë qytetar shqiptar dhe do ikin, do largohen. Prandaj them, këtu do ngelen vetëm klientët e qeverisë dhe ata që do vinë për të punuar tokat nga jashtë. Kështu që ky është një problem që duhet të zgjidhur patjetër drejtësia. Për sa i përket, për ta mbyllur, shkolla e magjistraturës, sepse këta predikojnë shkolla e magjistraturës. Shkolla e magjistraturës nuk nxjerr gjyqtar. Nuk nxjerr gjyqtar. Shkolla e magjistraturës nxjerr ca student, të cilët nuk orientohen kur vin në përgjykata. Sepse ata student atje, ata sot e farktojnë ata pedagog që kanë qenë në këtë kohë të sistemit komunist. Pra nëse do shikojmë shkollën e magjistraturës, kush janë pedagog sot? Ata të cilët kanë dhënë vendime politike në diktaturë. Prandaj them që duhet urgjentisht është shiko. Churchilli në 45-ën kur Anglia ishte e shkatëruar, e pyetën. Tha, u shkatërua Anglia, sistemi i drejtësisë sasisht është në rregull, atëherë do bëhet shteti, sepse ishte drejtësia. Unë nuk po them që të jemi Gjermania e Frederikut të 1700-s, por ama kjo është emergjente, nëse s'ka drejtësi qytetarët do largohen. Nuk largohen të varfrit, doktor. Largohen të gjithë qytetarët të cilët presin drejtësi prej 6, 7, 10 vitesh. Pra, e kuptoni apo jo? Kjo është emergjenca kombëtare. Prandaj them që fola sepse jam brenda sistemit, di hallet, di problematikat dhe mbi të gjitha sistemi inkuizitor, se ky s'është sistem akuzator, është sistem inkuizitor i prokurorive shqiptare. Kan një vit e gjysmë për ka marr peng prokuroria një mjek kardiolog më të nderuar në Ballkan dhe mos themi në Europë, Ervin Priftin. E ka marr peng, e kuptoni që ka marr peng, e ka marr peng, nuk i mbyllin hetimet. Prandaj them që kjo nuk është drejtësi, është drejtësi e kapur dhe kjo është një drejtësi në shërbim të regjimit. Sepse unë e quaj regjim, nuk ka mënyrë tjetër se si mund ta quajmë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma gjithëve. Unë jam Sokol Kolgjiti, biznesmen për Kuksi. Pra ato që s'mjohin, pra ato që m'njohin Sokol jam prap. Atëherë, diskutimin se çfarë do të bëjmë. Në fakt më duket se na ktha një hap mrapa. Do të thonë na çonte përcaktimi i qëllimit. Çfarë është qëllimi? Unë besoj që ky është hapi tek alum, se çfarë do të bëjmë? Nuk besoj që ka shqiptar që nuk e din se çfarë do të bëjmë. Duhet të merzu sistemin aktualisht dhe kapin e sistemit aktualisht që ka bërë qeveria aktuale që kemi. Unë mendoj që nga përcaktimi i qëllimit që është i tek alum, duhet kalojmë te mjeti. Si? Pra si du të bëjmë këtë gjë? Edhe në këtë rast, mendoj që zgjidhjet konkrete, pragmatike, janë të radhës. Janë ato me cilat ne du të mu marë. Qa propozojnë konkretisht? Besoj që duhet bëjmë një grupë pune i vogël, jo ma shumë se 5 veta, jo ma pak se 3 veta. Edhe këta të përsaktojnë saksisht mjetet se si do të arrim të qëllimi. Pra të vaheqim pushtetin nga dora uzurpatorve që aktualisht e kanë. Dhe ky grup le të mbledhë mendime kudo, në grupet intelektuale, në rajethe, në grupimet e njerëzve idealist që nuk kërkojnë përfitime personale, por duan të mirën e këtij vendi, dhe ata atëherë mund të diskutojnë konkretisht duke i referuar edhe fakteve që kemi tash, mbas datës shtatorik, ne kemi një fakt.
edhe duke i referu dhe këtu, unë mendoj që mund të dalim në një përcaktim eksakt për mjetet. Pse po tham që duhet grupi i vogël? Një grup i madh nuk do të na çojë në asnjë rezultat pozitiv. Një grup i vogël do të ishte shumë më funksional, operativ. Ndoshta nga përvoja si biznesmen po tham këtë gjë, që kështu do të ishte më mirë. Dhe në këtë rast, unë po supozoj që është bëm, jese s'është bëm aktualisht, po jap dy mendime. I pari, duhen sjaru shqiptarët që Edi Rama rrëzohet nga pushteti. Të gjitha ata që tremen, që Edi Rama e konsiderojnë sikur është diçka mbi njerëzor, duhet binë që nuk është i tillë. Ai tremet më shumë se sa njerëz normal bile, të zakonshëm, edhe duhet më sjaru njerëz për këtë gjë. Njerëz ta kuptojnë që janë më trima se sa uzurpatori i pushtetit. Duhet bëni gjitha mënyrat e veta kjo gjë. Mediatike, me media tradicionale, me rritet sociale, me gjithçka, edhe me punën e palodhën të ekipit që kryesohet nga doktori aktualisht, që është shumë i palodhën. Dhe së dyti, duhet përcaktuar qëllimi i ri. Sipas mendimit tim, qëllimi i ri është maksimalisht në zgjedhjet e ardhshme lokale duhet të jenë edhe zgjedhjet përgjithshme parlamentare. Nëse te kalohet kjo pikë, unë e quaj operacion të dështum. Pra në qovë se shkojmë deri në atë kohë, kur kemi zgjedhjet lokale dhe nuk e detyrojmë sistemin total që të bëje zgjedhjet përbashkëta, edhe parlamentare, edhe zgjedhjet lokale, unë e besoj që nuk kemi arritë gjën e duhun. Dhe gjithçka tjetër, pra nuk ja ka arritë qëllimit. Mendoj, ky do të ishte qëllimi dhe mbas kësaj, ndoshta do të punojë grupi punës edhe kushdo tjetër. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj më të mirën. Mi mbrëma të gjithë, nuk po prezentojmë se ndoshta një fem nga gjithë si puna e Balzac France kronte, dikur Balzac. Por për këtë duha tem që se cili nga ne këtu, me gjithë se jemi 20 persona, nuk jemi thjesht njërës të thjesht, por se cili nga ne është një institucion. E vetme gjë që ndoshta na mungon, që është karakteristik, që kur thoshe Tit Livi 2000 vjet përpara, shqiptarët janë të mirë, por nuk janë të arirë, se që mungon, e mungon koezioni. Dhe historia në fakt, për ata që merë, edhe ju zonja profesoresh, zonja Balliu, dorëzuat me të drejt një libër, për është libër jo mjekësorti, është antropologjik. Është libër, të lutem, karakter, temperament, organizim shpirtëror i shqiptarit. Që kur ka vajtur antropologu më i madh i Evropës në Lek Bibej, ka ndetur më shumë si 20 minuta i shastisur, sepse pa Kafkën më të bukur në botë. Sepse pa mendimet më të bukura në botë, që kur i shpjegonte Margaret Leyen shqiptarit në Dukagjin, bota e rumullakët, a i e thiti me njerë, pra na i tha uj, lëvis, në që drejtim të caktuar. Me njerë, sa jo t'i thoshtë ato ka, nuk është shteshtë, rumullakët, a i e kapi. Pra duat tem që ne kemi, Zoti Berisha, atë që na mungon që është koezioni. Dhe bëm një provë, tre javë për para, me profesor Apollonin, me Olon Kalan, e shumë tjerë, duam dhe jemi duke shkuar në kushtetut për Budrindin. Dhe në 20 veta që e rëmbenin fjallën, mikrofonin, ku e rëdi puna për shkuar këja aksioni, tre veta vajtë më dire. Tre veta. Edhe mua më shëgjeron që të mund prallë nga fontenit, që mirë mblodhën ata dhe, për ku shavari kurorën ati. Duat tem, pa të rëguar nivellet diturije, por duat tem që ne kemi shumë nevojë, Zoti Berisha, të ndajmë shapin nga sheqerit. Sepse ajo që vojmë ne, është një lloj kurti që ndeshemi për ditë, ata Zoti Kreshnik. Ku cili është kurti? Një soj janë, thënë. Do vi Berisha, një soj. Po duke qërë ne 20 institucione këtu që mund bëhemi kaqin, kaqin është numër magjik. Pse kaqin të lirë formuar Britanin, pse kaqin të anglesë formuar në Amerikën, kaqin të jurista, mi që kam pedagogun edhe dekani këtu, kaqin të jurista të Romës shkuar morën, të drejtën
e greke në radhim, po që grekët ka qenë vetë e kishin marrë nga 12 librat e kanunit, këtu janë historia e Kaçinçit. Edhe me këtë vimë njëherë që ajo që ne kemi nevojë të sjellim Kaçin studenta nga jashtë urgjentisht në Shqipëri. Një nga këta është djali im, që pse ai që vjen 6 vjet e porosis 3 gjëra. Nuk i del shpirti babait. Për të thënë shëmbën e kundërt të kolegut tim, të mikut profesorit. Nuk i them asaj. Shqiptari i mirë. Duaj vendin dhe ktheu në Shqipëri urgjent. E di çfarë do më thuash. Po do të them tash, se 40 vjet nëna dhe babai më thoshte një të fjalë. Nuk më tha duaj partin, po më thuaj duaj Shqipërinë. Prandaj ai libër. Është libër që përket një akademie që kemi ngritur me gjak. Që quhet Rrenjë Tona. Shumë mediatik mund të shnaro me shokti, ku vemi prezentohemi për vlerat e shqiptarëve, se shqiptarët një popull, që ku zbriste në Boston, Stambol, të gjithë thoshtë që jam ortodoks, jam bulgar, jam serb, vetëm shqiptarët, që fa do dojë, dika jo, zotit Sude, jam shqiptarët. Pra, kemi vlera, ati bashkojmë të vlerat. Unë jam dhe kjo, zotit Berisha. Shkur, duhet të andajnë, që s'ja njësojt, sepse kam 20 vjetë, që fëse që ajbet dhe shkencari lirë, 2002 sot, po minus 9 vjetë të ndryllura, 2013 sot, pandaj dhe diktut, 9 vjetë, ku aroganca, që i temë ministrës caktuar, ke një protokolliste të tashur, arogante, njësoj, ke një drejtor që unë firmos taj, qam vintaj, papapam, njësoj që kryeministri pra, gjithë kjo arogancë e kryeministit, apo pak përgjësie kryeministit, për cilët mire bukur ke ministri, ke zëspindisit, ke drejtori, morë deri ke portieri, morë bujë, për cilët arogancë a lezojnë të sy, gjo njeri u që përnonë në qeveri, sot, ndërko, është nërëshë, qëfar? Ka qindë azilant, 2005-2013, se po të thua është kohën e Berishës, më thaj njerë i ta marë të makarona dhe i, masi e qërasa, ta përplasë më fityrë dhe, që nga me Berishën dhe i, o mërë të i thësh, unë jam konservatori, thësh, unë dua lirin, thësh, unë dua demokracin, thësh, po që për të dashur partit, thësh, unë kam partin time, kryetar, i partiz gjelbe shqiptare. O mërë të i thësh, basi e qërasa, desh më e oldi makarona në fityrë, turp. Tani, që duat të temë? Duat sjarojmë, mërë të i, ne ti të varim atë të asajt, të kusht i vari kumborë. Ka 100 hece, më falli. 200 hece, sepse kam studiuar shumë mirë të gjëra. Edhe të vijë përgatitur, kam premtuar zoti Berisha, që atë ditë që ju ndodhi ajo fatkesia, po që ajo sër fatkesia, sepse ne morëm kurajon, të jemi bashkë sot, ajo që ndodhi juve. Ku e kam thënë ka qërë, dhe them pra për gjithë, me që ka dhe fityra të reja këtu, ne nga ju mësuam ti, ose e njallëm, atë që që e dinjë ti, proud and justice, që nuk ishte luft nda jush, vetëm, për kjo ishte luft në i të djatë, sepse ashtu si i fqin tanë, apo kush do qoftë në Europë e në botë, vranë konservatorën 25-ën, ku Abaz Ermeni i thoshte, da e zgjushi tim, me ta të bej frashtit, për na vrasin taj, për ne nuk vrasin, sot, për na fyrin, gjo dit, unë, profesorën, mos qofësha, bijën do jërë në atë që a i të fyrin të ofendonë, për ne nuk e bim do të atë djetë. Ta mëmë si ata në atë kërën, 24-25, nuk vrasë, nuk ofendojmë, nuk fjojmë, bile ne, duhet marim pushtetin për të treguar atyre, që jo nuk ju vrasi, por nuk ju lëndojmë, bile do të duham më shumë, bile do luftojmë, si thot Volteri, për të mbrojtur atë që ju keni ideologjinë tuaj. Pra, në këtë pikë të ndajmë, shapin është i qfarë, 200 e cënë kohën tuaj, 100 ishin të ditaturës, me komisione e shkencore të shkyqyraj, 100 ishin ato. Sot janë 1200 tëse, nuk është qeshe korupcioni, orë miqë të dashë, o zodi filan, o artin, o ju me emër zërë si e thash, është qeshtje të është populosh të pop, ku 6 veta në jetë, caktua alamet, grandios, mlej, biznesmen, edhe rrdulloni telefoni, 6 të 6.000 euro, ndaluan këtë 30.000 euro, po jam bleve dhe shë, ata nuk shofi gje mund të adreth, po shpirtin e bledot, pra këta njërësi, që sot kanë kapur jo thjesht për të bërë para, po për të buar shqiptarin edhe jo të riun që mos ketë arsye të kthehet ke fshati i ti, që Butinin, a më falni, kund dhe gjyqë të kthehet Butin, po të igi si në Grabov, të Gramsh, si në
flim, si në mat, e di, do marojt. E di, pra. Po. Mirë, në regu, dakor. Në regu, dakor. Unë, nuk e di, kam gjarë nënës si gjithmonë ndërpritëm, s'ka problem fare. Unë e vazhdoj prap, në regu, dakor. Ju nuk i di një të gjera, avokat. Ty do duke sigurisht gjeja ime kjo ti. Po nuk e di kur ti jet. Se të po ta dije do vjet në mbështesje, se si me Apollon Baqa po shkojmë kështu tu për mbrojtje Butrintin dhe unë sot zoti Berisha nuk më zgjidh luminatën derisa po i përgjigjem, citim për citim se ne morëm 3-4 rjeshta nga Roger Hoxha. Po në fakt ai e ka poshtruar këtë popull në atë libër. Ne e kalojmë lehtë. Prandaj historia, prandaj antropologjia, prandaj çdo gjë, qofse thot profesor Apolloni shkurt, erash, kemi një pushtet sot, kje vendosim bitë kaluarën, a jo do në ndryqoj rrugën për shkuat e artëmja. Mi hajde, kajtë bollisht, bilim shumë, më farni një mjerë, por më farni, nuk e di, hajde. Falem dhe shumë. Unë e kam sakon që atë opinionin publik unë sikoj në përmjet taksiste. Ata janë filtrat që marrin opinionën nga njeri, dëgjojnë tjetërn edhe arrin në një mërës të përbasë. Mund të them këtë gjë që agitatori më i mirë për ju është Edi Rama. Me bëmat e tia. Unë do t'i bëja vetëm dy pytje, përse i përbus, ka shumë, shqiptarët, edhe përse nuk i do që të mos përdor në fjalë tjetër, ka shumë Siprin. Ka një cinizëm të theksuar në cilin unë shikoj edhe një lloj mesësie nga ana e Partisë Demokratike. Njëherë kur ka qenë në akademi, në ka thënë këtë gjë që akademia është një nëndesë ndryshkur, e cila hap dyert vetëm për të nxjerr arkivole me kufoma. Kjo është padyshim një ofensë. Megjithatë, mua më tepër më bën përshtypje ofensa tjetër, që i thot bujkut shqiptar. Mos i hidhni, thot ato shalqinët e kalbër, mos i hidhni në kanalet se na i dëmtoni, po mblidhni, thot e bëjni ple. A i bujk, që e hedh atë fjalqinin edhe që i ka dalë shpirti se e ka nxjerr, e ka paguar lek e djers, nuk ka gjë më të keqe se t'i thuhet atij që mos mbëj pis kanalin. Edhe në këtë gjë, unë do thoja këtë që ju për shembull zoti Berisha në Durrës ju folë shumë mirë me bujqit, por sikoj këtë gjë që përdoja vëmëndjen ndaj bujkut e ka sekundare. Janë, jo vetëm që janë gjysma e elektoratit, por njëkohësisht janë edhe njerëzit më të përbuzër edhe më të vojtër të vëndit tonë, të cilëve i delë djerësa reale, kërë punojnë, jo si ne, se fundet një copë letër, skruim, edhe kur shikon atë gjë që e ka rritur me mundin më të madh, ti flaket në kanal, ose ti thot tjetëri që mos e hidhni kanal, se në ndyni kanalin, nuk ka ku të shkoj më keq. Mua më duket që vëmendja e PD-s duhet të rikuperohet, jo juaja personale, po e vetë partisë, që duhet i drejtohet bujqësisë, janë gjysma elektoratit njëherë, ta kapim edhe nga ana pragmatike, edhe nga ana tjetër janë njerëz, janë shqiptarë. Unë pyet një lloj pyetje bëja këtë, do thotë sa kemi me këtë hoxhës, në atë që thotë që shqiptarët janë një komp artificial, një komp që nuk ekziston. E jo thotë këtë gjë që unë kam ndaj atij atë dritarimin, kur dëgjoj atë njerion që nuk e që përbus kombentim, që nuk e do kombintim, e mundohet t'i sjellë dëm kombintim. Atëherë edhe në këtë mes, unë do thëhe këtë gjë që këta janë njerëzit tanë, janë është shatari, është polici, është shoferi autobusit, është studenti, është profesori, që të gjithë jemi një të barabartë, jemi shqiptarë, edhe kjo gjë në bashkonë. Unë në një libër timin,
thëja këtë gjë që dedikoja gjysit tim, thëja I cili më mësoj që fjala komp shkruhet me këtë madhe. Partit vinë e shkojnë, pas 50 vitesh, 100 vitesh, do ketë një parti, do ketë parti komplet të tjera, po kombi këtë do ngellet, kombi shqiptar. Faleminderit. Mirë brëma të gjithëve. I nderuar profesor Berisha, të nderuar pjesëmarrës në këtë takim. Unë jam Elior Vila, pedagog informatike në Fakultetin e Shkencave të Natyrës në Universitetin e Elbasanit. Është gjithmonë kënaqësi të jesh në një takim të tillë me intelektual, të cilët dua të them janë pjesa elitare e Partisë Demokratike, jo vetëm nga statusi I tyre, por edhe ajo pjesë, do thosha, udhëheqëse apo frymëzuese e një partie demokratike në pushtet dhe të një shteti ndryshe nga ai që ne kemi sot. Fakt të paranteze bëra nga bisedë shkurtër me disa miq të mi, të cilët më drejtuan një pyetje shumë të thjeshtë dhe pyetja ishte: "Po mirë, pse duhet ju besojmë juve të Partisë Demokratike sot dhe jo këtyre që kemi në pushtet?" Sepse këta sot kanë fuqin politike, kanë parat, thonë se kanë punuar për shtetin në shumë drejtime, e tjera si këto. Unë kisha vetëm një përgjigje në fakt dhe përgjigja ime ishte që sepse Partia Demokratike ka intelektual frymëzues të cilët gjithmonë kanë qenë gati që t'japin më shumë se sa të marrin. Gjithsesi, unë dua ta lidh fare shkurtimisht diskutimin tim në lidhje me çështjen më problematike të javës fundit, që ka të bëjë me sulmet kibernetike, pasi kjo përfshihet edhe në fushën time profesionale. Kam rreth 20 vjet eksperiencë që punoj në fushën e sigurisë informacionit dhe gjithmonë e kam diskutuar këtë model të sotëm të shërbime online, kryesisht të Albanias, për problematikat që ajo ka dhe për atë që na shqetëson të gjithëve. Çështja e nxjerrjes së dhënave apo ekspozimit të tyre tashmë është një temë e cila pothuajse jemi mësuar që është bërë diçka normale, që në fakt nuk është e tillë sepse nuk do të askund. Sot kemi një sistem të shërbime online I cili me një nxitim të qartë politik u doli si një sukses shumë I madh I qeverisë, por që në fakt arritëm në një pikë ku ne sot vuajmë atë që duhet të ishte projektuar apo menduar më përpara, çështja e sigurisë. Unë nuk besoj se shtetet e tjera nuk kishin mundësi që ta bënin një sistem të tillë. Por ato u nisën nga dy gjëra thelbësore, të cilat ne sot në fakt po I vuajmë, e para ka të bëjë me çështjen e sigurisë dhe e dyta me përshtatjen e përdorësve apo të shqiptarëve me këtë sistem. Gjithsesi, situata është kjo që është, ajo që na dhe më tepër është incenerimi I fondeve të pafundme në lidhje me këtë sistem dhe një përgjigje që ne e pam, e cila I la shqiptarët pa ato shërbime të shumë të nevojshme për gjitha shtresat dhe që sot në fakt po I vuajmë gjithsesi për ne. Unë mendoj se nesër me një parti demokratike në pushtet, ne kemi intelektual profesionist shumë të mirë si brenda dhe jashtë shtetit, të cilët nëse do të frymëzohen për të kontribuar për një shtet në të mirë të gjithëve, për një shoqëri në të mirë të gjithëve, dhe me sigurisht me Partinë Demokratike në pushtet, do të kemi një situatë më ndryshe, një situatë e cila mbi të gjitha do sjellë shpresën dhe një të ardhme më të mirë për të gjithë. Faleminderit. Ju përshëndes. Përshëndetje doktor. Unë jam një shpallur non grata si doktori, si zotria dhe si zoti Goxhaj, që e preku pak më parë. Jam goditur nga ky regjim në mënyrë masakër, domethënë. E thjesht vetëm se bindjet e mia janë djatha, kuptohet. Nuk e kuptoj çfarë mëkati është kjo tani të kesh bindje djatha, po nejse, ky regjim ndoshta kështu e mendon. Nuk dua të zgjatem shumë, në fakt se me që u prekëm të gjitha problematikat, por unë kisha dy pyetje, doktor.
E para që ka të bëj me Partinë Demokratike në fakt, duke qënë se çdo dit kam kontakt me njerëzit me bazën, në fakt, Zoti Manjani më ledzoj mendimin që në fillim, se atë pytje kisha, çfarë do bëhet me pëdëngë, se kjo është ajë që na intereson në shtator dhe mbrapa. Pyetja që më shtrohet më shpesh, mos them çdo dit, është duke qenë se jam angazhuar në çika dhe të struktura, se urrejtja e brëndshme nuk më lë të qetë. Çfarë do bëni në zgjedhjet e ardhshme, pyetja që më bëhet? Si do ta mbroni votën ju? Sepse këta kanë të gjithë mekanizmat në dorë për të fituar sërish. Dhe duke qenë se ka humbë besimi tek të djathtët, për shumë arsye, doktor, që ju i dini vetë, ka shumë që janë akoma të pavendosur, që janë të djathtë në shpirt, po që ngurojnë, kanë akoma të frikën, a doja dalim dot? Kjo është pyetja që has çdo ditë, realisht. Edhe që mos jatem shumë, kisha edhe një pyetje për ju, doktor. A jeni i përgatitur për non gradën e radhës? Sepse me këto sulme të shpeshta ka shi këti të gjatit, jam e sigur që në shtator të pret një non grada tjetër. Dhe pas jush, edhe ne. Faleminderit. Mirë mbrëma, unë jam Elton Laska, me profesion avokat. Jam sot në fakt vi direkt nga Kurbinja atje ku dhe jetoj. Ne kemi një problem aktualisht që e vlerësojmë të jetë emergjent, siguria dhe rendi publik. Atje është një situatë që qytetarët ndjejnë një frikë të madhe, sepse nga momenti në moment njerëzit presin kush e ka rradhë. Vlerësoj se rendi dhe siguria publike është në një nivel ku nuk do të egzageroja nëse do të thoja që do të ishte mirë të dilte në rrugë dhe ushtria. Sigurisht gjithë e dim se çfarë do të thotë të kesh frikë të dalësh në qytet, çfarë do të thotë të kesh frikë të dalësh në rrugë nacionale, por ne jemi një popull që nuk e shfaqim frikën tonë, ose dhe nuk ankohemi, e kemi shumë problem që të ankohemi. Në fakt të rritë atje kanë thirrur për të bërë një protest ose një marshim qytetar ditën e premte. Është një marshim ndoshta për të rritur më shumë ndjenjën e solidaritetit midis qytetarëve. Por sigurisht këto gjëra nuk zgjidhen as me marshime, as me protesta, por zgjidhen me një vullnet politik dhe zgjidhen me çasje tjetër nga ajo çfarë po bën qeveria aktuale. Vija e tretë që përveç se rendi dhe siguria publike është në nivele alarmante, vjetë re që ka një mbjellje të Shqipëris si ajo e 2016-ës me kanabis. Qofsha unë i gabuar, por vlerësimi im është që kjo është një strategji e përdorur edhe vite më parë dhe dje që është vit elektoral viti tjetër dhe duket që ata po i marrin të gjitha masat dhe po riciklojnë të njëjtët strategji që kanë pas më parë. Gjithashtu, unë do doja që të prekja pak edhe ligjin për rinin. Është një ligj i bërë në vitin 2019. Fatmirësisht nuk po funksionon, por është një ligj i cili Partia Demokratike duhet në një momentin më të parë ta hedhë poshtë atë ligj. Është një ligj i cili tenton të fusë në linja blokuese rinin, të nëtonë që në mënyrë strukturale të ndikoj të këtë rinjt. Fatmirësisht, e thashtë edhe njerë, nuk ka funksionuar dhe tani,
ata i rrinë e ju bëjnë meme një ministre, se që kanë saktu një ministre për rinin, pra është totalisht fyese për inteligencën e të rinjve. Ty thua që do mblidhen në për kongrese, ty thua që do të ketë rini, është njësoj se ato rinia partijës, fatosa dhe dikushëm. Faleminderit për vëmendjen. Po, faleminderit. Faleminderit të gjithëve për diskutimet, për idetë, për pyetjet që keni shtruar. Ne sigurisht, siç e tham edhe në fillim, do të kemi takime të tjera, do të kemi mundësi të shprehemi sërish. Në fund i kalojmë sërish fjalën profesor doktor Sali Berishës. Ju falenderoj shumë për mendimet që shpreht. Roger Scruton, i cili u nda nga jeta një vit më para, për pak kohë, ishte nofta filozofi më i shquar i konservatorizmit. Dhe në një nga librat e tij shkruan, do të dalë tek partia kafes, shkruan se ata njerëz të cilët mblidhen darkave dhe diskutojnë si të barabartë njëri me tjetrin, shprehin mendime si që kanë, ata kanë ideale dhe ai qytetrim, kanë ideale qytetrimi dhe kanë ideale lirie. Në këtë kontekst, mendoj se këto mendime që u shprehin dhe që janë pa asnjë dyshim me një vlerë të veçantë në shumë e shumë aspekte, pasurojnë, ndihmojnë përpjekjen tonë për të ecë drejt qëllimit që kemi. Duhet të ndalem në disa momente. Ne jemi intelektual, por një gjë do t'ja u them. Në qofë se do të më thoje, do të më pyeshte dhe njëri që, cili është boshti i të gjitha këtyre që ndodhin? Boshti i të gjitha këtyre që ndodhin është azgjesimi i votës. Dhe në rast se ka një gjë që nuk më ndahet nga mendja, për asnjë moment, është kjo, se ne pa votë të ardhme nuk kemi. Ose do votojmë, si që kanë bërë kombet tjera, nuk thëmë në mërë të përsosur, po do votojmë. Ose ne rikthehemi në shoqëri që ka ekzistuar 100 vjetë, 120 vjetë më pare, tjerë, të ardhme nuk kemi. Nëse ka një faktor që po na shpërbënë si ferment, në qofë se ka një ferment që po na shpërbënë, ta kemi shumë të qartë, është vota. Këte ja u thëmë dhe nga eksperienca ime, sepse në rrasë se me pysë ju muë, cili që rezultantja ose gjëja më kryesore e viteve 2005-2013, ishte, do të themë, se në vitin 2007 dhe 2014, populata filloj të rritet. Filloj të rritet është grafik i publikuar nga kjo qeveri. Filloj të rritet, do me thamë, në qofë se ka një gjë me cilën ti vret çdo shpresë dhe firmos se ky vend nuk bëhet, është dhunimi i votës. Por do ndalem një moment tjetër që nuk është ndal, se ne kemi një me këto media, ato janë jashtëzakonisht dobishme. Por disa momente thelbësore për jetën e shoqërisë
edhe i kalojnë. Akti më i rëndë i Edi Rams ndaj votës, ose raporti ti me votën, në mënyrën më të kristalt, u faktua kur, një muaj më parë, edhe jam shumë dakord me Ylli Dilgjerin, ai asgjësoj të gjithë atë evolucion që kështë e bërë partia socialiste nga partinë punës, në antarët internacionales, në gjithë, kështë bërë një evolucion ajo partitë, pa më ushme. A ju riktheu, hoqi votën dhe riktheu emrimin me byro politike, me kryesi partije. Çfarë do thotë kjo? Kjo është gjë shumë e rrezikshme. Partitë që nuk votojnë janë parti terroriste. Pa, mund t'jemi. Partitë që nuk votojnë janë parti naziste. Partitë që nuk votojnë demokracisë ndërtojnë kur. Janë armiket e demokracisë. Këte nuk e fshehi. Nuk e fshehu Edi Rama. Këte e bërjaj. Nuk do votojnë për kryetarët e degve të Partisë Socialiste. Dhe për hir të zvërtetës, të themi këtu, njeriu që e griti më me dhimje, ishte një doganjer socialist, ku i shkruan të në Facebook një shoku të ti. Shish në ndodhi, thot, kur e një gjova, thash se po e sulmojnë kryetarin, se s'mund të këtë ndodhë kjo. Kjo tha paska ndodhë. Kjo paska ndodhë. Po kjo është vaje, kjo është kobë. Një forcë politike që disponon të gjitha këto mjete, tani heq votën. Është kobë për vendin kjo, se janë shtylla të pluralizmit dhe demokracisë. Ndaj dhe, unara vetë në këtë moment, që beteja jonë për votën është beteja shejtë. Ajo ka një rëndësi përcaktuese vendimtare për fatin e këtij kombi dhe të kësaj shoqërie. Jam shumë dakord se keni shtruar probleme transishme kushtetuese dhe ligjore. Zoti Manjani edhe një takim tjetër i ngriti çështjet e ndryshimeve kushtetuese. Absolutisht janë të domosdoshme dhe jeti kushtetuta ka rënë. Kjo kushtetut me vendosjen e monizmit të plot, kjo në thelbin e saj demokratik ka rënë. Krahas zgjedhjeve, krahas liris medjave, krahas pavarësis gjykatave, bota e qytetruar vendosi dhe kushtetut shmërit si nga shtyllat më kryesore të demokracisë. Po pse kushtetut shmërit? Sepse ndan dhe balancon pushtetet. Kaq pjeston potencialin e abuzimit të një pushteti, e kufizon tjetrin. Këtu të gjitha pushtetet i ka marrë një njeri me emrimin e presidentit socialist mori fund të gjitha pushtetet. Keni shtruar një kështu që na duhet t'ja nisim tani, se këtu nuk mund të rrim dur kryqe dhe nuk mund të themi se, po, në qofë se themi, e kam menur shumë herë, që jo të fitojmë zgjedhjet dhe të e bëjmë, jo nuk kemi realist. Referendumi është. Prandaj, të gjithë ne duhet të përgatitemi për një referendum. Se një parti fiton zgjedhjet, një kryeministër hyper në timon, po kushtetuta mbetet siç është, ligjet mbeten siç janë, dhe vjen tjetri bën këtë që po bën. Ai mund mos i bëj, po tjetri mas një bën këtë që po bëj. Ka një rëndësi të jashtëzakonshme themelore, të angazhohemi dhe të punojmë që me demokracinë direkte ne të mund të bëjmë ndryshimet që duhen. Shtrohet këtu një problem tjetër që vjen vetiu. Sorosi, non grata, grata e tjerë. Do të them një gjë. Me 20 maj të
vitit 21, unë në një sal në këte hotel, kam deklaruar, kam dal, s'kisha kur menduar se do detyrohesha të sfidoja në njëherë sekretarin e shteteve të bashkuara, kur. Por, me qenë se aju kishte firmosur një akt në cilën unë kisha bindjen absolute se nuk qëndronte asnjë fakt, dola dhe i thash, para qitë çdo fakt se për ndryshe, unë do shkoj në gjykat. Do shkoj në gjykat se nuk ke, nuk mund të gjesh dhe nuk do të gjesh kur, asnjëherë, asnjë fakt, qoftë për mua një lloj profite mi. Se normalisht, njerëzit mendojnë, ky kryeministër mund të ketë abuzue, pastaj, hajde, ky nuk ka abuzue vetë, po ka në abuzue fëmijët e ti. Jo, unë i kam qeni këti kodi, dhe sot pas 15 muajsh, me gjithë të kapin universalja, u themun ju, se unë kam dhe unë miqët e mjë, një, po, kanë gjithë zero. Me gjithate, unë vazhdoj të themë, një fakt të vetëm posolët, unë u themë mirupafshim politikës dhe çdo vendim tjetër. Por të pranoj një të pavërtet për të vërtet kur e pur si move. E ka thënë Galileo dhe këtë s'mund ta bëj njeriu i qetëruar kur. Koha do provoj dhe provon se George Soros është një armik i vlerave. Dhe unë s'kam asgjë me Amerikën, absolutisht, për kundrazi admirimin më të madh. Por me George Sorosin dhe mafjen e ti, ajo është mafja me rrezikshme e botës. Fatmirësisht, si që ju ndiqni mediat, po del çdo muaj më shumë se çfarë po bën ai në vendin e ti. Një gjë do të them, kjo që ndodh me drogën në Shqipëri, është politikë e tij. Kjo që ndodh me drogën në Shqipëri është politikë e tij. Sepse patroni Edi Rams ka nismën organizatë Kombeve të Bashkuara për të ndërprer luftën kundër drogës. Ka gjetur një president nga këto të Amerikës Latine dhe ka marrë nismën. Kjo është e vërteta. Mirë, po ku është droga? Ja ku kemi ilaçin. Atë më kanë thënë me dhjetra të tjerë këtë që thatë ju sot. Ku është droga? Por, ai e predikon. Kjo që arsyeja që unë vitin 2017 kërkova publikisht shpalljen e ti non grata dhe u garantoj që në qofë se Partia Demokratike vjen pushtet, njëri u i parë mbi tokë që do shpallet non grata dhe nuk do shkenë në këtë tokë, do tjetë George Soros dhe i bini ti. Të dy. Po, urdhër që... Pra, mora këtë akt. Vim të kakti tjetër, tani, u themi gjë. I pa, nuk duhet të vjen turp ta tregosh. Të vjen turp ta tregosh. Nuk e kam lexua askund në romane, kam patur vetëm një rast të jetën time që mu kujtue i ngjashëm pak. Merret një qytetar i një shteti tjetër, ka rastis të jetë qytetar i mbretërisë bashkuar. Ka rastis. I pa denuar, i pa ndëshkuar kur në jetën e tij në atë vend. Shpallet fajtor dhe ai faj përdoret për të më sankcionuar mua. Por nuk ka gjë më korruptive mbi tokë. Këtë ju garantoj ju s'mund ta bëjnë ministrat e mbretërisë bashkuar. Kur? Se nuk mund të besohet ajo. Ky është një mashtrim korruptiv. I një, dhe se unë e kuptoj, ka tjerë, ja, e thoshte partashi që e kanë hallit e kë Balkani hapur, e kanë hallit se është antiserve, jo mo jo se nuk e bërë, nuk ka minister në qeverinë britanike, që mund të përdorë shtetasin e ti të pa fajshëm, ta fajsoj atë, për t'i ngjitur fajnë një tjetëri. Po ka njëri qytetëror mbi tokë që e pranon këtë kurrë. Ndaj dhe unë, nuk i japë as tone nacionaliste, as gjë,
mbaj raportin me të vërtetën. Po ky është një nuk kam lexuar ndonjë rast të tillë, edhe kam lexuar jo pak. Nuk mund të lexohet. Se si mund thush se i vetëm shembull konkret, as i shembull s'kem tjetër, ato tjerat janë deklarata të Holland Balls edhe të Dirams. Komplet. Është tjetër bu. Po shembulli konkret thot e ke pasuruar dhe e ke mbrojtur. Njëri që njëtë e ti s'ka marrë 100 darë ka unë dhe s'ka kërkuar, që është të vërteta. Ja them këtu dhe mëna pa. Kur? Dhe njëri që është hetuar nga Inarama dhe ka dalë tërsisht në përputhje me ligjin, me tendenca jetuar. Në vend në veti pa fajshëm, s'ka të kur proces, ky gjinët, po nuk gjinët në Londër, më një shky. Ky gjinët në Tiranë, se Londër nuk mund të ndodhe kjo, ja u themu ju. Londra është tjetër, është një elit në tërsi e nivelit shumë të lartë dhe gjëra tila ata nuk mund ndodhin. U servirët që këtej, kjo është tjetër punë pastaj, por kam i gjëun, që atë jau për ta mbyllë, nuk e bazoj unë shumë, ku e bazoj unë qëndrimin tim, unë besoj tek sensi i të drejtës që ka njerëzit. Sensi të drejtës që ka njerëzit, e bën tjatin të thot jo të birit, në rafshin psikologjik, e bën të birit të thot jo nuk është ashtu, ndonësa ajo don tjatin, por nuk ja pranon. Pa le pastaj më, po të shkojmë duke shty me tutje. Na edhe unë vazhdoj i pa impresionuar, duke theksua, momentin e parë, që cila do qeveri e globit, të paraqes një fakt, një prov të vetme, për atë që ka fletë, të thosh që unë lidhje me krimin, që unë gjithë jetën time kam bërë betej dhe nga më të mërzitët, ja u them këtu se tani nuk u shkon të kap emra Shu Lazri, këto e këto, po e bëja me qëllim vetëm për t'i trysnuar, sepse ata i trysnonin njerëzit. Edhe unë ja u përmendja emrat vetëm për t'i trysnuar, jo për gjatë se unë bëja dot gjë në opozitë. Pra ky është ky problem, as nuk me pengon punë. Shumë e drejta ajo që shtroni. Si do t'ja bëjmë një hap ekstra? Njëherë një gjë, e thartë, e bukur. Ajo që kemi arrit është opozita e vërtetë. Dhe nuk ka gjë më të rëndësishme. Se sa ti jesh i vërtetë. Kusht i parë. Tani jemi e vërtetë. Tani, kush mund bëj një shumë lloj vërejtjesh, por nuk mund ta thot se dyshoj, se do bëj këtë, do bëj këtë. Jo, e vërtet. Por prapë, ylli, për të përgjigjë shqetësimit tuaj dhe të tjerëve këtu, një formë shumë e çmuar në këtë rast do ishte ajo që zonja Balliu shprehu këtu. Cila, përpjekja jo në komunitet, përpjekja jo në komunitet, po pse në komunitet? Se në komunitet është shumica e heshtur, apo ajo që psikologë t'i thonë gri. Nuk ka, dhe nuk mund të ketë, mendoj unë, gjë më efikase, se sa për pjekja jonë apartjake në komunitet. A është e letë për të organizua? Jo, nuk është e letë. Dalim prapë të fjala që tha zotëria, Kreshniku, se partia kafes është partia më kryesore. Dhe jam dakord shumë që ne duhet të angazhohemi me qytetarët në një përpjekje shumë të madhe. Jam optimist, ja u them unë jam optimist, se kauza është e drejtë, dhe punë shumë ka për të bërë. Ne duhet vrasim frikën. Ky ka arrit, ju e thatë që unisim ka që dhe përfundum në gjukatë tre vetë. Ky ka arrit të njallë frikën, dhe kjo është
për mendimin tim, përgjegjësia më e rëndë e opozitës këto 8 vite. Se opozita s'duhet lejonte. Opozita duhet ishte dhëm për dhëm me te, që ajtë mos mund të ndik, të introdukton të frikë të qyhetartë. Nuk që opozita. Edhe shti, a do dalim për kësaj, do dalim. Po e kemi faktor real që na pengon shumë. Këtë shtruar probleme shumë të drejta me përfshatin profesor. Edhe isha një ditë dhe them, ja u them ju këtu. Veprimet që bën kjo qeveri ndaj tyre janë absolutisht armiqësore. Janë armiqësore. U paguën zero të vëshën shitje, 20% në blerje. Më falë në blerje, në shitje 20%. Pra, në, mora vetëm një aspekt, mora vetëm një aspekt fiskal. Një mekanizëm falimentimi i tyre në mënyrën më të pamëshirë. Një mekanizëm rënimi i fshatit që ju nuk mund ta imagjinoni. Në një kohë kur, tani, profesori ashtu edhe po, ka një gjë, ka një ligjë, po the bujqësi, do thosh subvencion. Dhe askush nuk humbet. Jo, është sektori i vetëm në cilin me ndihmë, po e quajmë subvencionin ndihmë shtetërore, po ta marrim, në të cilin subvencioni sjell fitim. Sjell fitim. Ky, jo që nuk ka subvencione, i ka gënjeshtra, ja u vjedhin, 20 hektar grur kishte mjell tjetri, në Kosovë për 20 hektar grur i japin 400 euro për hektar, kurse ky si kse dhan asnjë litër naftë aty. Nuk ka, nuk është, do të thënë, se si ta shkatroj, por shkatrimi i fshatit dhe shkatrimi i Shqipërisë, ja u them unë. Shkatrimi i fshatit, Shqipëri të zhvilluar, kur nuk mund të ketë pa fshat të zhvilluar. Dhe ne do ta e kemi patur një gjë, profesor, në 8 vite 3.2 miliard euro janë investuar në fshat. Kishte nevojë të paktën edhe 2 miliard të tjera. Infrastruktura, se ishte me sjet. Pra ne e kemi dhe da kemi me shumë përparësi të pa diskutueshme. Shtruhet problemin e kulturës identitetit. Këto janë të gjithat lidhura. Është politikë tërsisht të denaturimit kombëtar. Është politikë e një njeriu i cili nuk e ndigjon njëherë që vjen gjoja nga kultura dhe nuk ndigjon njëherë të shpreh vlerësimin më të vogël për një krijim, për kulturën, për një artist, për kundrazi, gjithçka në funksion të pasurimit të tij. Ligji i investimeve strategjike është një ligj për të cilin punuam 2 vite. Çfarë zbulova? Pse hodha poshtë? Qita u thëmë unë ju këtu, si miq. Një ministër i një vendi tjetër, e një fja kisha e farë njohje me te, e kërkon dhe unë, dhe më thotë se përfundon me 20 miliard euro investime. Mirë, filluam punën, krijova grupin e punës, ecëm, çova dhe në Mosgaboj, një Marsala në Mosgaboj, në Egjipt, ku ishte një model i tillë. Çfarë ishte ajo? Ajo ishte kjo. Ajo ishte de facto shtetëzim i fshehtë i tokës nga Velipoja te Kepistills.
Jo, i thashe, nuk e bëj kur këtë. Sa po erdi, kjo nuk mund bëhet, edhe unë e lash. A ju erdi kënë pushtet, kishte lidhje me të, unë ja njëja lidhjet, dhe kjo e bëri me njëherë ligjin. Ligji faktikisht ka vendosur në shtetësim, në shtetëzim, në potencial shtetëzimi të gjithë tokën turistike të Shqipërisë. Tani filloi dha dhe pyjet, sa zan, profesor, tani tha të t'japim edhe pyjet për ndërtim dhe të vendos një grup oligarkës me cilë të qeveris pa vot, por kjo sigurisht nuk mund të shtyhet. Nuk u vazhduan protesta, edhe mund të vazhdoheshin. Edhe mund të vazhdoheshin, por një gjë ta kemi shumë qartë, edhe besoj të gjithë e dim. Pa protesta këto probleme nuk zgjidhen. Largimi i tij nga pushteti, i cili ka ardhë nga votë e dhunur, duhet të jetë objektivi ynë më absolut. Dhe ne do t'i përmbahemi këtij. Vështërsit janë të vogla, ky ka mbështetje George Sorosin. George Soros është një, vetëm në Europë ka investuar në politikë 18 miliardë euro. Po, 18 miliardë është fatura që investon. Por ne do rrim në drejtën tonë, nuk mund të ndikohemi. Kjo është një betejë që ne bëjmë për demokracinë, për tashmen tonë. Ju nuk po zgjatem më shumë, ju keni paraqitur shumë probleme, ju garantoj se të gjitha do të shqyrtohen me shumë interes. Sikundër, do vazhdojmë këtë bisedë darke, siç e quhen te Scruton, edhe në Tiranë, por edhe në qytete tjera. Nuk ka asgjë më të rëndësishëm se sa në këtë mision të tërheqim, të angazhojmë sa më shumë intelektual, sa më shumë aktivist të drejtave të shoqërisë civile dhe forcave politike. Shumë faleminderit.